Fondi Pyor dhe Kullësor Shqipëris dhe një sërfaqe të përgjithshme për rreth 1.732.000 hektar dhe përfaqëson 60.2% të sërfaqes së vendit. Pyjet mbuloi një sërfaqe prej rreth 1.127.000 hektar ose 66.2% të fondit Pyor dhe Kullësor. Kullota dhe livadhet zë një sërfaqe prej 429.000 hektar ose 25.9% të fondit Pyor dhe Kullësor. Vallimi i përgjithshëm i pyjeve në Shqipëri vlerësohet në rreth 54 milion metër kub, nga të cilat 94% janë pyje publike dhe 6% janë pyje privat. Sipas strukturës së llojeve në fondin pyjor të vendit ton, sipërfaqe më të madhe e zën fletoret me 50%, të ndjekur nga shkurët 36% dhe haloret 14%. Sipas inventarit kombëtar të pyjeve dhe kullotave, në Shqipëri 95.2% e fondit pyjor është natural, 3.7% janë pyje artificiale dhe 1% janë pyje të përzier. Në Europë, 46% e pyjeve mbizotrohen nga haloret, 37% nga fletoret dhe 17% nga pyjet e përzier. Zonat të mbrojtura janë pjesë tokësore dhe ujore të mbrojtura për shkak të gjeodiversitetit, biodiversitetit dhe bukurisë së peizazhit. Sipërfaqen më të madhe të zonave të mbrojtura e zën paqet kombëtare me 49.5%, e ndjekur nga rezervat natyrore të menaxhuara me 36.8%, peizazhet e mbrojtura me 13.45% dhe monumentet natyrore që zën 0.25%. Zonat e mbrojtura në vendin ton zën një sipërfaqe prej 608.684 hektar, duke përfaqësuar 35.1% të sipërfaqes së fondit pyjor dhe kullësor, si dhe rreth 21.2% të sipërfaqes së përgjithshme të vendit. Parku kombëtar i Dajtit është parku ku gjenden të 4 katët bimore të vendit ton, duke filluar nga shkurret mesdhetare, dushqet, ahu dhe kullotat alpine. Pyjet janë frekuentuar gjithmonë për rekreacion dhe shërim të sëmundjeve bronkiale. Parku natyror Shafshtam vizitohet për ajrin e pastër, ujin e ftohtë dhe vlerat kurative të pyllit me pisha dhe ah. Thank you.
Vlerat e pyjeve janë të shumta, ata përthithin dioksidin e karbonit, nxehtësin, çlirojnë oksigjenin, pastrojnë ajrin, filtrojnë ujin, si dhe mbrojnë tokën nga erozioni. Përveç peizazheve natyrore, florës dhe faunës, pyjet kanë një numër të madh bimësh mjekësore dhe aromatike, kërpurdha dhe fruta pylli. Pyjet na japin material durnor dhe fruta të ndryshme si gështenja, ara, lajthi e tjerë. Përveç frutave për njerëzit, pembët ofrojnë ushqim për zogjtë dhe kafshët e egra. Mbrojni pyjet, pasi ja kemi marrë hua fëmijëve tanë.